Të dashur dëgjues të Radio Marisë, ju ftojmë të ndiqni emisionin Lexo Biblën me ne, me komentim biblik nga Don Simo, pikëpamje katolike. Në takimin e sotshëm do të lexojmë prej librit të Numrave, kapitujt 9 deri 21. Leximin e tekstit do ta bëjë Mirela Dragusha nga Lezha, katekezën do ta bëjë Ermelinda Lame nga Bilishti, Famullia e Korçës. Prej librit të Numrave, kapitulli 9, rreshtat 15, 23. Ditën kur u ngre banesa, reja mbuloi banesën, tendën e dëshmisë. Prej mbrëmjes deri në mëngjes, qëndronte në trajtë të zjarrit përmbi banesë. Kështu ngjante vazhdimisht, ditën e mbulonte reja, e natën ishte në trajtë të zjarrit. Kur hiqej reja që e mbronte banesën, atëherë izraelitët çonin. Kurse aty ku qëndronte reja, aty ngulnin të banishten. Në urdhër të Zotit izraelitët çonin e në urdhër të tij të banishtonin. Tërë kohën ndërsa reja qëndronte përmbi banesë, në atë vend qëndronin edhe izraelitët. E nëse ndodhte që të qëndronte mbi të për shumë kohë, bijtë e Izraelit i jepnin nderim Zotit e nuk çonin. Por edhe nëse reja qëndronte për pak kohë përmbi banesë, pas urdhrit të Zotit i ngrehnin tendat e pas urdhrit të Zotit i hiqnin. Nëse reja qëndronte prej mbrëmjes e deri në mëngjes, e në mëngjes herët e lëshonte banesën, ata çonin. Ditën ose natën, kur reja hiqej prej banesës, i shkulnin çadrat. Kur ndodhte që të rrinë dy ditë ose një muaj, ose edhe kohë më të gjatë përmbi banesë, izraelitët qëndronin në atë vend e nuk çonin. Posa reja largohej, ata merrnin rrugë. Në urdhrin e Zotit ngulnin tendat e në urdhrin e Zotit bënin çojen. Ata i bënin nderime Zotit në përkim me udhëzime që i kishte dhënë Moisiut. E kemi thënë herën e kaluar, libri i Numrave ndahet në tri pjesë. Pjesa e parë është në Sinai, ku populli përgatitet për nisje, kapitujt 1 deri në 10, rreshti 10. Pjesa e dytë është në daljen nga Sinai drejt fushave të Moabit, ecja nëpër shkretëtirë, pra kapitujt 10, 11 deri në 22 deri 1, dhe pjesa e tretë në fushat e Moabit, ku gjejmë përgatitjen për të hyrë në Kanaan, në tokën e premtuar. Tek libri i Numrave gjejmë edhe një seksion mbi Balaamin që do ta lexojmë herën e ardhshme. Pjesa që kemi lexuar sot shpjegon si shkuan përgatitjet e fundit të Izraelit për nisje prej Sinait drejt tokës së premtuar. Krahas shpjegimit të këtyre përgatitjeve, Ky tekst shpjegon cilat janë kushtet që Izraeli duhet të plotësojë me qëllim që të përballojë si duhet këtë ecje të gjatë, plot 40 vjet, drejt tokës së premtuar, për mjedis të shkretëtirës, në mesin e sfidave të pafundme. Nëse studiojmë hartën prej Sinai deri në Izrael, udhëtimi është shumë i shkurtër, diku në dy javë. Sipas Ligjit të Përtërirë, kapitulli i parë rreshti 2, Prej Horebit deri në Kades Barnes, nëse i bihet udhës së bjeshkëve të Seirit, ka 11 ditë udhëtim. 11 ditë pra, jo gati 40 vjet, duke kaluar nëpër këto bjeshkë që ndodhen në lindje të shkretëtirës në Arava. Ishte rruga që kalonte përmes këtyre bjeshkëve, ishte rruga e njohur tregtare, që lidhte gadishullin e Sinait me jugun e Kanaanit. I njëjti libër, Ligji i Përtërirë, thotë tek kapitulli 2 rreshti 14, se koha e shtegtimit prej Kadesh Barnes deri në kalimin e proit Zared zgjati 38 vjet. Cila ishte arsyeja pse Zoti e bëri Izraelin të ecë në një rrugë kaq të gjatë, në pamje të parë pa nevojë? Këtë e shpjegojnë kapitujt 13 dhe 14 të librit të Numrave. Tek Numrat, kapitulli 13 rreshti 2, thuhet se Zoti i tha Moisiut, dërgoji njerëzit që ta vëzhgojnë dheun e Kanaanit, që do t'ua jap bijve të Izraelit. Dërgo një prijës nga secili fis. Pra 12 persona. Moisiu i dërgoi ashtu si tha Zoti, i përzgjodhi dhe i dërgoi dhe i porositi me këto fjalë, Ngjituni në Negeb, kur të arrini në male, vështrojeni vendin, çfarë është dhe popullin që banon në të, a është i fortë apo i dobët, i paktë në numër apo i shumtë, vetë toka e mirë apo e keqe, si janë qytetet, pa mure apo të fortifikuara, toka a është pjellore apo jo pjellore, pyllore apo pa lëndë. Kini guxim e na sillni fruta prej asaj toke. Kapitulli 13, rreshta 17 deri 20. Moisiu pra dërgon disa emisarë, ambasadorë, të dërguar të tij, 12 nga njani prej secilit fis, që ta investigojë tokën. Thotë libri i Numrave se ishte koha e vjeljes së rrushit. Të gjithë ishin të emocionuar ta shohin atë tokë, ta njohin pasurinë dhe bukurinë e saj. Po prisnin pa durim. Këta shkuan, gjetën atje një vilë rrushi shumë të madhe, saqë u detyruan ta bartin dy veta në një shtagë, kështu thotë libri i Numrave kapitulli 13, rreshti 23. Morën gjithashtu edhe shega e fiq. Vilja rrushi shumë e madhe është patjetër një metaforë letrare në këtë rast. Është një mënyrë me thanë se ajo tokë është shumë e pasur, tejet e begatshme. Këta të dërguar pasi që kthehen shprehen kështu, Qemë në dheun ku na pate dërguar. Në të rrjedh vërtet qumësht e mjaltë, gjë që mund të njihet edhe prej këtyre frutave. Por banorët e atij dheut janë shumë të fortë, qytetet e mëdha dhe të rrethuara me mure. Toka pra ishte e mrekullueshme, por si do të shohim tek takimi i sotshëm Lexo Biblën me ne, edhe e frikshme. Të dërguarit thonë gjithashtu, Pamë atje edhe pasardhësit e Enakut, Amalekët jetojnë në Negev, Hetejtë, Jebusejtë e Amorrejtë në male, kurse Kananejtë banojnë në breg të detit dhe gjatë rrjedhjes së Jordanit. Sipas tyre, krejt Izraeli ishte i rrethuar me popullata shumë të forta dhe të zhvilluara, si në male si në fusha. Janë tepër të fortë, tepër të organizuar. Patën frikë të nisen e të ballafaqohen me ato popullata saqë, do ta shohim më vonë, refuzuan tokën e premtuar. Për këtë gjë, për këtë refuzim, Izraeli gaboi shumë, saqë Zoti e dënoi të udhëtonte 40 vite nëpër shkretëtirë. Ishte kjo një kohë përgatitjeje, ishte një shkollë, është një mësim për ta, por si do ta shohim edhe për ne, mëkati më i madh është të mos besohemi në Zotin. Rreshtat që lexuam më sipër përgatisin Izraelin për ecjen nga Sinai drejt Tokës së Premtuar. Këto rreshta tregojnë mësimin esencial të librave të Levitikut dhe të Numrave, Populli në shkretëtirë nuk është vetëm. Populli nuk është vetëm asnjëherë, sepse Zoti është me te. Rreshti 15 përshkruan ditën kur u ngrit tabernakulli dhe populli u përgatit për rrugë. Në këtë rrugë të gjatë do të mirrnin me vete tabernakullin, tendën e takimit. Tregimi thotë se sa u ngreh tabernakulli, Re e zjarr e rrethuan banesën e Zotit. Edhe reja edhe zjarri e kemi parë, simbolizojnë Zotin dhe praninë e Tij. Sipas studiuesve, edhe ky tregim vjen prej autorit P, që e kemi përmendur disa herë, dhe ka për qëllim të tregojë se Shekina e Zotit është në mesin e popullit të vet. Prania e Zotit, për të cilën po flasim, është e dukshme dhe mënyra se si duket është përmes elementeve të krijimit që e tejkalojnë kontrollin njerëzor, reja dhe zjarri. Njeriu nuk mund ta zotërojë as renë as zjarrin, por Zoti po. Ai është zotëruesi i të gjitha forcave të natyrës, sepse Ai është krijuesi i tyre. Zoti, sipas shkollës P, banon pikërisht tek ato forca natyrore. Së fundi, populli ditën sheh renë e natën zjarrin. Këto i prijnë, populli duhet t'i ndjekë. Tregon rreshti 17 se kur hiqej reja që e mbronte banesën, atëherë izraelitët çonin, kurse aty ku qëndronte reja, aty ngulnin të banishten. Derisa reja ishte e pranishme, pra populli rrinte aty, sepse donte të rrinte me Zotin, kurse kur reja largohej, populli ecte. Duket si një mesazh për lexuesin ky. Populli ka nevojë të rrijë në praninë e Zotit, dhe duke ndenjur me të gjen forcë për të vazhduar udhëtimin. Zoti e forcon popullin e vet, i ndihmon në rrugë. Kështu për shembull e kupton Isaia profet, i cili tek kapitulli 4 rreshti 6 shkruan, Zoti i lum, do të krijojë përmbi mbarë malin Sion. e mbi tubimin e tij një re tymi ditën, kurse natën flakë zjarri të ndezur. Sepse mburojë mbi të gjitha do të jetë lavdia, tandë që mbron nga vapa e ditës, strehë shpëtimi nga stuhia e shiut. Konteksti i bisedës së Isaisë është i ndryshëm në krahasim me atë të librit të Numrave, por motivet janë të njëjta. Sipas Isaisë, prania e Zotit është forcë në rrugë, reja mbron nga vapa e ditës, nga dielli pra në shkretëtirë, kurse zjarri ngroh dhe bën dritë natën. E lexojmë dhe citojmë këtë tregim, nisjen e popullit për rrugë, pasi që lidhjen besëlidhjen në Sinai, sepse ecja e tyre i përngjet shumë ecjes së të krishterit. Tek Letra e parë e Korintasve, kapitulli 10, rreshtat 1 deri në 2, për shembull, Shën Pali e identifikon këtë re me pagëzimin. Ai shkruan kështu: Vëllezër, dua që patjetër ta dini. Etërit tanë të gjithë qenë nën re, të gjithë kaluan nëpër det, dhe të gjithë qenë pagëzuar në Moisiun me re e me det, dhe të gjithë hëngrën të njëjtin ushqim shpirtëror dhe të gjithë pinë të njëjtën pije shpirtërore, pinin nga qeta shpirtërore që i përcillte, qeta ishte Krishti. Prania e Zotit dhe forca gjatë rrugës drejt tokës së premtuar për ne është i lumi Jezu Krisht. Prej librit të Numrave, kapitulli 14, rreshtat 1, 9. Atëherë populli e ngriti zërin me britma të mëdha, e krejt natën e kaloi në vajtim dhe të gjithë bijtë e Izraelit nunikatnin kundër Moisiut e Aronit e thoshin. O, po të kishim vdekur në Egjipt, ose në këtë shkretëtirë të gjerë. Po pse na pruri Zoti në këtë vend që të vdesim prej shpatës, kurse gratë e fëmijët tanë të merren skllevër? Po a nuk është më mirë të kthehemi në Egjipt? Dhe i thoshin njëri-tjetrit, Le ta caktojmë një tjetër prijës e të kthehemi në Egjipt. Kur e dëgjuan këtë, Moisiu e Aroni ranë përmbys me fytyrë përdhe para mbarë bashkësisë së izraelitëve. Kurse Jezuehi, biri i Nunit, dhe Kalebi, i biri i Jefoneut, që edhe këta e kishin përshkuar në vrojtim vendin, i shqyen petkat e veta dhe iu drejtuan me këto fjalë mbarë bashkësisë së izraelitëve. Vendi që e përshkuam është shumë i mirë. Nëse Zoti do të na përkrahë, Ai do të na shtjerë në të dhe do të na dhurojë një tokë që rrjedh qumësht e mjaltë. Mos u bëni kryengritës kundër Zotit, e as mos kini frikë popullin e këtij vendi, sepse janë kafshatë e vogël për ne. S'ka me kush u del zot, kurse me ne është Zoti, mos kini frikë. Kapitulli i 14 i librit të Numrave është një ndër kapitujt më të rëndë të Torah. Shumë mëkate përshkruhen në Shkrimin e Shenjtë, që prej Adamit e Evës, vrasjes së Abelit, arsyeve të përmbytjes, të gjitha mëkatnore, mëkatet e ndryshme të patriarkëve që përshkruhen, tregimi i viçit të artë është posaçërisht i rëndë për lexim. Por tek Libri i Numrave kapitulli 14, Gjejmë një ndër mëkatet më të mëdha që Izraeli bën, refuzon të hyjë në tokën e premtuar. Por ky refuzim nënkupton diçka serioze, populli nuk ka besim të mjaftueshëm në Zotin. Nuk ka besim se Zoti do ta mbështesë në marrjen e tokës së premtuar. Aty në shkretëtirë, i duket se Zoti e ka mashtruar, se e ka nxjerrë prej Egjiptit që të vdesë në shkretëtirë. Mirëpo, e thamë në pjesën e mëparshme, Zoti e kishte siguruar mbështetjen e vet në të gjitha format. Ishte i pranishëm në formë të resë e në formë të zjarrit. Siç thoshte Isaia profet, e ruante edhe prej diellit edhe prej të ftohtit. Ishte për të edhe dritë edhe hije. Megjithatë, edhe duke pas bërë këtë përvojë të mirësisë së Zotit, populli vazhdon të ketë dyshime në ndihmën e tij. Tek përfundimi i kapitullit 13, siç thamë më sipër, Të dërguarit e 12 fiseve thonë se banorët e atij dheut janë shumë të fortë, qytetet e mëdha dhe të rrethuara me mure, po ama atje edhe pasardhësit e Enakut, Amalekët jetojnë në Negeb, Hetejt, Jebuzejt, Amorejt në male, Kananejt banojnë në breg të detit, edhe gjatë rrjedhës së Jordanit,. Ata pra theksojnë forcën e banorëve të atij vendi, thonë se qytetet i kanë të fortifikuara dhe se kanë zënë shkretëtirën Negev në jug, bregun e detit në perëndim dhe krejt rrjedhën e Jordanit në lindje. Sipas tyre, krejt toka e premtuar është e zënë dhe nuk ka mundësi ta marrin. Zoti në mendjen e tyre, edhe Moisiu i kanë mashtruar. Jozuehu dhe Kalebi ishin optimistë, ata donin të vazhdonin, por ishin në pakicë. Përfaqësuesit e dhjetë fiseve vazhdonin ankesat. Thonin toka që ne e vrojtuam i përpin banorët e vet, populli që pamë ne është i madh me shtat, pamë atje viganat, pasardhësit e Enakut, të gjinisë së viganëve, që të krahasuar me ta, dukeshin si karkaleca. Libri i Numrave, kapitulli 13, rreshtat 32-33. Kapitulli 14 thotë se i gjithë populli e ngriti zërin me britma të mëdha. Në hebraisht kol ha'eda, krejt komuniteti. Kjo pra tashmë është çështje e mbarë popullit, nuk është gabim i ndonjërit prej tyre. I gjithë populli me përjashtime shumë të vogla filluan të bërtasin me zë të madh e të vajtonin, a thua se i ka gjetë tragjedi e madhe. Thotë teksti në hebraisht se populli qau krejt atë natë, Balayla hahu, va yivkhu ha'am balayla hahu. Qau populli atë natë, krejt atë natë. Të gjithë biblistët e krahasojnë këtë vaj të popullit me gëzimin e lirisë që përshkruhet tek Libri i Daljes kapitulli 12. Gëzimi prej mungesës së besimit, edhe pse kanë parë me sy veprën e Zotit, shndërrohet në vaj. Vajtimi zakonisht bëhet kur dikush vdes, mund të japim shembuj të shumtë në Bibël. Këtu po japim dy. Jakobi për shembull qan Jozefin sepse mendon se ka vdekur, Zanafilla 37, 34 deri në 35. Jakobi pra vajton. Edhe Davidi qan Absalomin kur dëgjon se ka vdekur, Libri i dytë i Samuelit, kapitulli 18, rreshti 33. Do të lexojmë këtë tregim. Populli sillet a thua se i ka ndodhur ndonjë tragjedi, qan. Pos vajtimit, populli murmuron, në mëkat. O, po të kishim vdekur në Egjipt ose në këtë shkretëtirë të gjerë. Po pse na pruri Zoti në këtë vend që të vdesim prej shpatës, kurse gratë e fëmijët tanë të merren skllevër? Po nuk është më mirë të kthehemi në Egjipt? Libri i Numrave, kapitulli 14, rreshta 2 deri në 3. Edhe më keq, ata thonë, le ta caktojmë një tjetër prijës e të kthehemi në Egjipt. Rreshti 4. Por murmuritja kundër Moisiut dhe Aronit është një murmuritje kundër atyre që Zoti ka dërguar. Është refuzim i pranimit të vullnetit të Zotit që vjen prej personave të dërguar prej Tij. Sa herë gjejmë në Ungjij murmuritje të tilla të njerëzve kundër Jezu Krishtit? Oh, po të kishim vdekur në Egjipt! Kështu thonë ata. I merr malli për skllavëri, ka një lidhje emotive me të kaluarën e tyre kur mungonte liria. Në hebraisht, formulimi është shumë i rëndë. Lu matnu be-erec Micraim, o ba-midbar haze lu matnu. Sa keq që nuk kemi vdekur në Egjipt! ose në këtë shkretëtirë. Në hebraisht ndihet tingulli i vajtimit, i ankesës, i zhgënjimit, edhe më mirë se në përkthimin shqip. Lu matnu në fillim, si nuk vdiqem, lu matnu në fund, si nuk vdiqem. Duket si një poezi, duket si një këngë, si një vajtim i kënduar prej vajtorit. Por shprehja lu matnu, pse nuk vdiqem, është një mënyrë me qa veten, me mallku veten. Të gjithë ata që dëshirojnë vdekjen në shkretëtirë, në shkretëtirë do të vdesin. Tek rreshtat 29, 35 lexojmë se si populli kryengritës dhe murmuritës fiton pikërisht atë që vetë kërkon. Moisiu dhe Aroni u munduan t'ua mushin mendjen, edhe Jozuehu e Kalebi gjithashtu, por ata ishin kryeneçë. Kështu që Zoti ndërhyn dhe u thotë, Deri kur kjo bashkësi e mbrapshtë do të murmurisë kundër meje? I kam dëgjuar ankesat e izraelitëve që i bëjnë kundër meje. Pra thuaju pasha jetën time, thotë Zoti, do të bëj me ju ashtu siç ju kam dëgjuar se flisni për mua. Po në këtë shkretëtirë do të bien kufomat tuaja. Të gjithë ju që jeni të regjistruar 20 vjet e përpjetë e keni mëkatur kundër meje. Po ju bëj be se nuk do të hyni në tokën në të cilën jam betuar se do t'ju vendos, me përjashtim të Kalebit, birit të Jefuneut dhe Jozuehut, birit të Nunit. Shpëtojnë pra vetëm ata dy që kishin besuar, edhe ata tjerë të cilët ishin fëmijë, ishin më pak se 20 vjeça, sepse nuk ishin të vetëdijshëm për çfarë po bëhej. Është i qartë mësimi. Njeriu fiton atë që vetë kërkon. Nuk e dënon Zoti njeriun, ai me padëgjesën e vet dënon vetveten. Populli thoshte, po pse na pruri Zoti në këtë vend që të vdesim prej shpatës? Por Zoti nuk i ka sjellë në vend të shpatës, ata veten e kanë dënuar me pabesimin e tyre. Në këtë ambient pabesimi tek rreshti 5 thuhet se Moisiu dhe Aroni ranë me fytyrë për tokë. Ky është gjesti i ndërmjetësimit, i lutjes përgjëruese. Gati si të thoshin të mos bëjnë ashtu, por ky gjest është edhe gjest dëshpërimi. Ata të dy e dinin se populli ishte kryefortë. Është më kollaj të bindet një individ, por kur krejt popullata është kryeneçe, ajo nuk pranon këshilla e nuk lejon të ndryshojë. Tek rreshtat 6 dhe 7 tregohet se si Jozuehu dhe Kalebi shqyejnë teshat e veta. Shqyerja e teshave është një gjest zie, e bëjnë ata që janë në dëshpërim absolut, për shembull Jobi, kapitulli i parë rreshti 20, pasi që i ndodhin tragjedi të papërshkrueshme. Libri i dytë i Mbretërve, kapitulli 18, rreshti 37, tregon se si disa emisarë të mbretit Hezekia i shqyejnë teshat e veta pasi dëgjojnë kërcënimet e Rabshake, ambasadorit asir që kishte ardhur në Izrael dhe po i bënte presion mbretit. I shqyen petkat e veta sepse ishin të bindur se asirët do të vijnë dhe do t'i shkatërrojnë të gjithë, do t'i vrasin. Tek Veprat e Apostujve, kapitulli 14, rreshti 14, tekst shumë i famshëm, Pali e Barnaba shqyejnë petkat e veta kur filluan t'i konsiderojnë zota atje në zonat e Likaonit, në qytetin Lister. Shqyerja e petkave bëhet pra edhe kur dikush blasfemon kundër Zotit. Kalebi dhe Jozuehu i trajtojnë fjalët e popullit si blasfemi, si fyerje e rëndë Zotit. Duke shqyer petkat e veta, ata po u thonë atyre, mos e fyeni Zotin. Ata edhe mundohen t'ua mbushin mendjen. Tov ha'arec me'od me'od, thonë ata. Theksojnë mirësinë e tokës duke përsëritur dy herë ndajfoljen me'od. Tov ha'arec me'od me'od don të thotë e mirë është ajo tokë, shumë, shumë. Është e njëjta ndajfolje, shumë, që përshkruan tokën kur e krijon Zoti. Tov ha'arec, toka ishte shumë e mirë. Ata përdorin edhe formula tjera për t'ia mbushur mendjen popullit, por ishte e kotë. Ata refuzuan të hyjnë në tokën e premtuar. E refuzuan tokën e premtuar, dhuratën më të madhe të Zotit. Populli rebel thoshte nuk mund të shkojmë, edhe pse Kalebi dhe Jozuehu thonin Zoti është me ne. Adonai itanu. Në esencë të mëkatit këtu është frika. Është e vërtetë se ajo tokë ka mure të fortifikuara dhe është mirë e ruajtur. Është e vërtetë se pa Zotin është e pamundur të ecet para, por nëse Zoti është me ne, Adonai itanu, gjithçka është e mundur. Propozimi që bën populli të kthehej në Egjipt është banal dhe vjen prej injorancës së thellë, është një farë budalleku. Do ta shohim se si në formë të ndryshme shumë profetë do t'i referohen këtij tregimi për të treguar sa injorant është populli që nuk ka besim të mjaftueshëm në Zotin. Mësimi është i qartë nuk duhet pas frikë asnjëherë me pranu dhuratën e Zotit. Frika, që ka baza natyrore brenda natyrës njerëzore, duhet të fitohet duke pasur parasysh se Zoti është me ne. Adonai itanu është njësoj si Adonai imanu, Jezusi është Immanuel, thotë engjëlli Gabriel. As Zoja e Bekuar, as Shën Jozefi, nuk do të kenë frikë ta pranojnë Jezusin. Edhe ne duhet ta mundim frikën, sepse Zoti është me ne. Prej librit të Numrave, kapitulli 21, rreshtat 4, 9. Izraelitët u nisën prej malit Hor për t'iu shmangur tokës së Edomit, udhës që shpie te Deti i Kuq. Por populli udhës filloi ta humbasë durimin e zunë të ankojë kundër Zotit e Moisiut. E thanë, Pse na nxore nga Egjipti, a për të vdekur në këtë shkretëtirë? S'ka bukë, s'ka ujë, kurse kjo e zezë haje na mërziti shpirtin. Për këtë arsye Zoti çoi në popull gjarpërinj të hidhur, të cilët e hanin popullin dhe vdiqën shumë njerëz prej Izraelit. Atëherë erdhën te Moisiu e i thanë, Bëmë mëkat kur folëm kundër Zotit e kundër teje. Lutu ti që të na i largojë gjarpërinjtë. Moisiu u lut për popull e Zoti tha, Punoje gjarprin helmues e vëre në shtyllë si shenjë. Kushdo që pasi ta ketë ngrënë gjarpri ta shikojë, do të shpëtojë. Moisiu e punoi një gjarpër prej bronzi. dhe e vuri për shenjë. Këdo që hante gjarpri, si e shikonte atë, shërohej. Tregimi që sapo lexuam vjen pas një tregimi tjetër ku flet mbi fitoren e Izraelit kundër mbretit kananeas të Aradit. Izraeli teorikisht do duhej të ishte i lumtur, i kënaqur për fitoren, të gëzojë dhe ta falënderojë Zotin për te, por pa marrë parasysh fitoren, fillon të rebelohet sikurse zakonisht. Popullit Zoti i jepte manën në shkretëtirë, por ata u mërzitën me te, e quanin bukë e neveritshme, lechem haklokel. Lechem haklokel është një bukë shumë e keqe për ta ngrënë në mendjen e tyre. Nuk u pëlqente aspak. Edhe këtu mund të gjejmë një paralel me Librin e Daljes, te kapitulli 16, ku thuhet se Zoti atyre u kishte dhënë lechem min hashamayim, bukë nga qielli, mirëpo tash ata po i thonë kësaj buke e neveritshme. Thotë rreshti i katër i këtij tregimi se udhës populli filloi ta humbasë durimin, filloi të ndihej ngushtë, va Tikcar, Vatikcar nefesh ha'am badereh në hebraisht. U gjet ngushtë, u mërzit. Në krahasim me rebelimin e kapitullit 14, këtu gjejmë një tip rebelimi tjetër, edhe më të keq se te kapitulli 14, se populli këtu rebelohet edhe kundër Zotit, jo vetëm kundër Moisiut dhe Aronit. Prandaj e akuzon Zotin direkt, i drejtohet Zotit duke i thënë pse na nxore nga Egjipti, për të vdekur në këtë shkretëtirë. S'ka bukë, s'ka ujë. Kurse kjo zezë haje na e mërziti shpirtin. Më pëlqen shumë përkthimi i Dom Simon Filipaj zezë haje. Ideja është një he, haje, e zezë, e pahangërshme, e pakonsumueshme, e mërzitshme. Kështu e trajtonin ata dhuratën e Zotit, si diçka që nuk futet në gojë. Atëherë Zoti për dënim dërgoi disa gjarpërinj. Gjarpërinjtë e shkretëtirës kur kafshojnë shkaktojnë djegie dhe për këtë arsye edhe quheshin serafim, fjala saraf në hebraisht kjo folje tregon djegie tregon me domethënë me djeg. Ishin gjarpërinj djegës. Ata i hanin rebelët në shkretëtirë dhe rebelët vdiqnin, vdiqnin njëri pas tjetrit, vdiqnin me shumicë. Populli pastaj u pendua për këtë gabim që bëri dhe i kërkoi falje edhe Moisiut edhe Zotit, mirëpo Zoti nuk i largoi gjarpërinjtë aspak. Zoti deshi që ata të pendohen dhe ta kuptojnë gabimin në një formë tjetër. Ai i jep urdhër Moisiut të vendosë një gjarpër në shtyllë. Fjala shtyllë këtu është e rëndësishme sepse sipas mësimit të profetëve, Zoti do të ngrijë një shtyllë për kombe. Për shembull këtë e thotë Isaia kapitulli 11 rreshtat 10 deri në 12, ku do të vendosë një flamur fitoreje. Edhe Isaia 49 gjithashtu rreshti 22 flet për një fitore, fitore të tillë ku do të ku në shtyllë do të vendoset një flamur, është shenja e fitores mesianike. Fakti se populli shikon gjarprin e bronzit, sipas mësimit paralel të librit të Isaisë, është shenjë e fitores, e shërimit prej pickimit të gjarprit, por nga ana simbolike metaforike, Shërimi është edhe shenjë e faljes që Zoti dhuron. Kërkohet pra vetëm që të shikohet dhe t'i besohet gjarprit të ngritur, të besohet se Zoti e bën këtë mrekulli. Moisiu e bën këtë gjarpër bronzi dhe kush e shikonte këtë gjarpër bronzi, jetonte. Kështu mrekullia e Zotit dhe falja e Tij dalin në dukje menjëherë. Gjarpri është i njohur në historinë e medicinës sikurse ajo kafshë që dhuron edhe ilaçin. Helmi i tij, farmakon, përdorej dhe përdoret edhe sot për të prodhuar ilaçe. Edhe në shqip, në disa vende helmin e quajnë farmk, sepse me siguri vjen nga greqishtja, pikërisht për të thënë helm. Mirëpo, ky helm përdoret edhe për të prodhuar ilaçe. Farmakon, pra, në përdorimin e kësaj gjuhe në Besëlidhjen e Re, përdoret mbi gjitha për të thënë ilaç dhe jo helm. E dini gjithashtu se simboli i farmacive është pikërisht gjarpri, nëse ju shikoni cilëndo farmaci do të shihni se gjarpri është simbol, simboli i vendosur aty si shenjë e ilaçit. Sipas Ungjillit Gjonit kapitulli 3 rreshtat 14-15, ngritja e Jezusit në shtyllë, në kryq pra, i përngjet nga ana tipologjike ngritjes në shtyllë të gjarprit. Shkruan Gjoni, askush nuk u ngjit në qiell, përveç Birit të njeriut, që zbriti nga qielli, dhe sikurse Moisiu e lartësoi gjarprin në shkretëtirë, po ashtu duhet të lartësohet edhe Biri i njeriut, që kushdo të besojë në të ta ketë jetën e pasosur. Vërtet Hyji aq fort e deshi botën saqë dha një të vetmin Birin e vet, kështu që secili që beson në të të mos birret, por të ketë jetën e pasosur. Edhe Shën Pali te Letra e Parë e Korintasve përdor këtë motiv, kapitulli 10 rreshti 9, ai thotë kështu, As mos ta vëmë në provë Zotin, sikurse disa prej tyre e sprovuan dhe sharruan prej gjarprinjsh. Konteksti i bisedës së Shën Palit është i lidhur me mëkatin, ai thotë se Zotin nuk duhet ta vëmë në provë me mëkatet tona. Sipas Shën Palit, jeta i ka provat e veta, por Hyji është besnik. Ai nuk do të lejojë t'u nënshtroheni provave që i tejkalojnë fuqitë tuaja, e bashkë me provat, thotë ai, do t'ju japë rrugëdalje e forcë për të qëndruar. Në kapitujt 9 deri 21 te Libri Numrave, Shkrimi i Shenjtë na flet për lejen që Hyji i jep Moisiut për të kremtuar ditën e Pashkëve. Dy vjet pasi populli i Izraelit kishte dalë nga Egjipti, Hyji foli me Moisiun në shkretëtirën e Sinait. Shkretëtira, simbol i qetësisë absolute, në të cilën njeriu dialogon plotësisht me Hyjin, ku plotësimi i çdo nevoje njerëzore është vetëm Hyji me fjalën e tij. Është Hyji ai që shuan etjen që ndjen shpirti njerëzor. Populli i Izraelit ndoqi plotësisht udhëzimet e Moisiut. Hyji fton të gjithë njerëzit të festojnë Pashkën, duke i ftuar ata të njohin mirësinë dhe mrekullinë që Hyji kishte bërë ndër popullin e Izraelit, duke e çliruar atë nga zgjedha e faraonit. Hyji na shfaqet në dy forma, në atë të resë dhe atë të zjarrit. Aty ku reja zbriste, aty populli i Izraelit ngrinte tendën. Dhe kur reja çohej, populli zhvendoste tendën aty ku shfaqej reja përsëri. Është Hyji ai që zbret e udhëheq njerëzit drejt tokës së premtuar. Gjatë ecjes, populli bënte nderime Hyjit sipas udhëzimeve që Hyji i kishte dhënë Moisiut. Më pas, ai i kërkoi Moisiut të përgatiste dy trumbeta të farkuara prej argjendi. Këto do të ishin simbol i lajmërimit të lëvizjes së popullit në çfarëdo rrethane. Trumbetave do t'i binin priftërinjtë, bijtë e Aronit. Në çdo sinjal të tyre, Hyji në çdo moment do të gjendej pranë popullit të tij. Nga shkretëtira e Sinait, reja u zhvendos drejt shkretëtirës së Faranit. Të gjithë fiset filluan të zhvendosen, duke patur secili fis nga një prijës. Arka e Besëlidhjes udhëtonte para tyre për tri ditë për të gjetur vendin e tij banishtës. Moisiu i lutej Hyjit të drejtonte popullin në ecjen që po bënte. Në çdo hap dhe çdo ndalesë, prania e Hyjit nuk duhet të mungonte. Por edhe pse Hyji kishte bërë gjithë ato mrekulli, populli i Izraelit filloi të humbasë besimin. Sa herë ne në jetën tonë refuzojmë dhe jemi mosmirënjohës ndaj të mirave që na sjell prania e Zotit. Sa trishtim na sjell kur e ndjejmë atë larg. Peshën e përgjegjësisë e ndjen edhe Moisiu, i cili i kërkon Hyjit të ndajë me të tjerët këtë përgjegjësi. Hyji e fton Moisiun të mbledhë pranë tendës 70 burra dhe ndërsa bisedonte me Moisiun, merrte nga fryma që ishte në të dhe e shpërndante nëpër burrat e tjerë. Të 70 filluan të profetizojnë, por vetëm për pak. Hyji vërtet shpërndan përgjegjësinë tek të tjerët, por ata nuk janë të gatshëm të profetizojnë. Sa herë dhe ne i largohemi përgjegjësive tona? Sa herë themi, nuk mundemi, se nuk kemi kohë të merremi me punët e Zotit, duke iu larguar hirit të tij? Sa herë, edhe pse të rritur e të përgjegjshëm, i shmangemi përgjegjësive tona? Nga 70 burra, vetëm dy vazhduan të profetizojnë. Maria dhe Aroni, të mbushur me egoizëm, vunë në dyshim besimin që Hyji kishte vënë te Moisiu. Ata filluan të flisnin keq, duke gjetur pretekste të ndryshme për të hedhur poshtë. përgjegjësinë që Hyji i kishte besuar Moisiut. Pasi Hyji i thirri të tre në tendë, i hidhëruar nga krenaria dhe egoizmi që Maria dhe Aroni kishin shfaqur, vendos të flasë me ta. Hyji tregon natyrën e tij, duke i thënë se jam unë ai që flet goja gojës dhe i zbulohem njeriut. Në momentin kur Hyji u largua, Maria u bë e bardhë si dëbora dhe gërbula e mbuloi atë. Kur Aroni e pa Marian, i tha Moisiut të mos e ngarkonte me pasojat e mëkatit që ata kishin bërë. Moisiu iu lut Hyjit të shëronte Marian. Hyji i kërkoi që Maria të largohej nga të banishtja dhe të kthehej pas shtatë ditësh. Tenda qëndroi aty pa lëvizur. Hyji nuk i braktis kurrë grigjën e vet dhe Maria u shërua pas shtatë ditëve. Moisiu, pasi foli me Hyjin, zgjodhi prijësat e çdo fisi dhe i dërgoi ata për të parë tokën e premtuar. Pasi qëndruan aty, duke eksploruar për 40 ditë gjithçka që toka kishte, frutat, njerëzit, ndërtesat dhe përbërjen e tokës, u kthyen dhe filluan t'i tregojnë Moisiut se aty ishte një tokë që kishte qumësht e mjaltë. Por disa prej tyre filluan të flisnin keq mbi Moisiun. Kalebi bëri që të gjitha zërat që flisnin kundra Moisiut të heshtnin. Por disa prej tyre filluan të thurnin thashetheme e intriga, duke thënë se toka i përpinte njerëzit e vet, dhe se njerëzit që banonin aty ishin shtatë herë më të mëdhenj e më të fuqishëm se populli i Izraelit. Populli i Izraelit filloi të ankohet e të kërkojë kthimin në Egjipt. Porse Moisiu dhe Aroni ranë përmbys para njerëzve, ndërsa Kalebi dhe Jozueu shqyen rrobat dhe i thanë izraelitëve se toka e premtuar është shumë e mirë dhe se me ndihmën e Zotit ajo tokë do të zotërohej prej tyre. Moisiu i lutet Hyjit të jetë i mëshirshëm, i durueshëm me popullin që nxori nga Egjipti dhe i lutet që të madhërohet fuqia e tij në popullin e Izraelit. Hyji i thotë Moisiut se për 40 vjet askush prej tyre nuk do të mund të hynte në tokën e premtuar. Vetëm Kalebi, i cili u tregua besnik në atë që Hyji kishte premtuar, do të mund të hynte. Hyji prej nesh nuk kërkon asgjë tjetër, veç zemrës së pastër dhe besimit në te. Nuk mund të jemi mosmirënjohës ndërkohë që shohim atë që Hyji ka bërë në jetën tonë. Krenaria, egoja e sëmurë, na bën të largohemi nga Hyji dhe nga hiri i tij. Pa atë ne jemi vetë dhe të humbur. Ajo që kërkon Hyji është bindja ndaj urdhërimeve të tij, në çdo aspekt të jetës, në adhurim, në përditshmëri, në kujtesën e vazhdueshme për të. Koreu i fisit të Levit ngriti krye ndaj Moisiut së bashku me Datanin dhe Abiramin dhe 250 burra të tjerë. Ata nuk pranonin atë çka Moisiu i thoshte. Moisiu i thotë atyre që të paraqiten me kembë para Zotit. Vetë Hyji do të tregojë se kë ka zgjedhur. Moisiu iu lut Hyjit që të mos dënojë të gjithë vetëm për kryeneçësinë e një njeriu. Atëherë Hyji i tha Moisiut të ndajë popullin nga Koreu, sepse kush kundërshton autoritetin e tij do të zhbihet. Pasi populli u nda, toka përpiu dhe zjarri Koreun dhe 250 burra. Edhe pse fuqia e Hyjit ishte e dukshme, përsëri populli i Izraelit fliste keq për Moisiun dhe Aronin. Ata fajësonin Moisiun për vuajtjet që populli i Izraelit po përjetonte. Hyji i kërkoi Moisiut që të 12 fiset të çonin në tendën e dëshmisë shkopinjtë me emrin e tyre. Nga fisi i Levit i kërkoi që të shënonin emrin e Aronit. Ditën e nesërme, vetëm shkopi i Aronit kishte lulëzuar. Kjo ishte shenjë e qartë se Hyji kishte zgjedhur Aronin për priftëri. Hyji urdhëroi që shkopi i Aronit të ruhet si kujtesë. Më tej, Zoti i dha Aronit detyrat dhe detyrimet që do të kishin priftërinjtë. si dhe përgjegjësinë e tyre. Hyji i shpjegon Aronit dhe Moisiut se si mund të pastrohet një njeri i cili është i papastër, duke i dhënë detaje për atë çka një njeri i papastër duhet të bëjë. Pasi shkuan në Kades, Maria vdes. Populli i Izraelit përsëri filloi të ankohet për ushqim e për ujë. Përsëri populli shfaq mosbesim te Hyji. Ata fillojnë të ndjejnë pakënaqësi dhe keqardhje që ishin larguar nga toka e Egjiptit. Moisiu dhe Aroni shkuan në takim me Zotin, në hyrje të tendës. Hyji i jep përsëri udhëzime të dyve, duke i thënë që të flasin qetësisht me popullin e Izraelit. Dhe e folura e qetë do të bënte që shkëmbi të nxirrte ujë. Por pasi mblodhën popullin e Izraelit, Moisiu veproi ndryshe, duke goditur dy herë me forcë shkëmbin, dhe nga shkëmbi rrodhi ujë që shoi etjen e njerëzve dhe kafshëve. Mosbindja e largon atë nga hiri i Zotit. Shpesh na ndodh që edhe ne, në jetën shoqërore dhe atë familjare të keqpërdorim besimin që kemi tek Hyji dhe njerëzit dhe të ushtrojmë pushtet në mënyrë të papërgjegjshme. Sa herë thyejmë besimin tek të tjerët? Sa herë keqpërdorim përgjegjësinë që na jepet? Mosbindja e Moisiut i kushtoi mosvajtjen në tokën e premtuar. Po cila është kjo tokë e premtuar për besimtarët? A jemi dhe ne duke ecur drejt tokës së premtuar me besim, vendosmëri e përulje? Dhe popullit të Izraelit për të shkuar në tokën e premtuar, i është dashur të përballet me fise të ndryshme, të cilët nuk e lejonin popullin të kalonin në tokën që kishin në pronësi. Por me ndihmën e Hyjit, edhe pse fiset ishin të shumta dhe të fuqishme, binin para popullit të Izraelit dhe kurdoherë ky popull do të dilte fitimtar. Edhe ne, në çdo moment që na duket se jemi të vetmuar e nuk kemi asnjë afër, nuk duhet të harrojmë se Zoti nuk na braktis asnjëherë. Ai na qëndron pranë duke na mbështetur, edhe në vështirësitë më të mëdha. Të jemi besnikë e mirënjohës Hyjit, duke u bindur në fjalën e tij, sepse mosbindja sjell pasoja dhe vdekjen, ndërsa besimi dhe pendimi sjell shpëtimin. Në takimin e ardhshëm do të lexojmë Epopenë e Balaamit, një tregim që gjejmë tek Libri i Numrave kapitujt 22 deri 24. Janë tre kapituj që e ndërpresin rrjedhën e rregullt të Librit të Numrave dhe e shtojnë këtë tregim shumë të vjetër siç do ta shohim, që do ta shpjegojmë dhe që është shumë i pasur me mësime të ndryshme. Ju lutemi ta lexoni te shtëpia se do ta kuptoni më mirë dhe si gjithmonë ju falënderojmë për vëmendjen tuaj. Zoti ju bekoftë të gjithëve.